Zakonisht në fillim me njerëzit që njohin e kam pak ma sfidë me pra, nuk më se mësë... Po, për shambull në te kërë janë njëftu për jetë partë e lifti. Po. Edhe mu më kështi... E pa cina të një situatë që doftë me shfrizu se ke lifti shumë kalablak. Kem janë 20 vetë para lifti të pritë, kam tregu njerëzve. Dhe si më po njerëzit me karosë, ta në falja më, jënë e shpak me hi edhe hi na. Fisi mas me e shfrizoj rastin e karosës. Edhe i tregova mas ne i që... Unë ja vaj që shto për fitu. Që shto ja për fitu. A mua, dhe që shabë një italion e? Ta nalë të usil. Të usil, qka bona. Po, dhe që shu bona atë që i djatë. Që që është shumë mirë me bajgare, po mënej, normalisht me njerës që dujnë me bajgare, edhe njerës që e pranojnë, që të mund është ashtë me dalë me se cilin me bon një gjatë tjilë, po është një vetësim shumë i nalt, edhe i njerëzve që është njës kur arrin me pa në këtë fërë. Jena të hejtë, jena të hejtë për para, se unë përsha atë në faqë, kur përpësojnë, a bëte marë njerëz, është mirë që në të pranu që është tjeshtë në mërë. A dhe shumë e nëjëne, kur bëjnë a hajgare, që ta është në dhina të bëjnë hajgare? Qka të dushme në bo, qa dushme të në ty, qa dushme në bo? Kur të mirë mi seriëzisht me që të pu, për një me mu mirë seriëzisht me që të pu, në përsham o krimi, qasjes, e që aty mësë me bo hajgare të Shumë se na e kena miksu pak. Po pa me gore kusdo. Na po ne gore kusdo. Po, valoj Berinar, s'po disha më thonë o vlo, ty për ime në karuz, për tasha, ke po ku jetuj nëna. Neve, do në kështu pilindjës, që shta që jetuj në pak jena, kejtë që s'na i dë heq, po. Shnesh, më ke lonë pa fjallë. Nuk shtira më të lanë ty pa fjallë. Ja, ja, për ime më ke lonë pa fjallë, se i ku më ropi shman, që tash më re me jetë, sotu më kujtusha, kanë me shkru në komente. Unë dhe me gjithë përpres mi po komente, për ja u këthejmë bashkë komente. Ja, po, po, ja, ja. Na ty, by the way, që by the way. Po, e, kalë. By the way. Fisi, by the way. By the way, për i zaj. Apo po, shatë me ngrëp. Te komuniteti ku lëmë frejsh që i grupi i latë që i kërë. Po reme. Nëse e kam përparsit me postu që ka du pa ma aprobute. Ja, ja, te që shamu, am ga mu. Am ga në shak shabone. Si ti një shatë jone të lejmëroj që i ngrëp, që i boat men, edhe të hene shunja si komenti ma lënë gjysë. I në rej më t'i shti kejt, edhe tani më t'i vëqa provën shka të dush. Kesh, keshën, s'keshën, s'o problem, si t'i me njare lungë këtë kortën. Po, po. E që zhjë, po pa një hajgore me muonë në karuca. E tani t'u i fshi postimet. Po, tani a fshim postimet, kujna dhe më supriti e po më duke me fshi postimet. Së kom bashkë që është të gjyshtë kanë thonë. Më doko që piti e kanë. Ja, ja, në ku konë e vërtej që i këna fshi pustët. A jo, a, okej, okej, që është të kumëni? Ose këmë po vetë, kumëni? E, mos është... Ose në thonë i nuri, për një pas që neve në i kam fshi për copyright, që dikush në ka po presion me fshi, këti ju kanë gjitë një farë teori konspirative në mene që neve janë po në atutin. Jo, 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 jo. Menova që e ke fshi për në ashtu tjetë. Shumë se në fëndi që ti përvuhë e përshë vëllë shumë për punën të. Po na më t'i nimi. Ja, po, po na më t'i nimi, vishimi rrallë. A e cëm? Ja, për e me bekrim është ta. A bekrim sigur? Po, për sigur. Po me e cëmë së më obligat. Ja, po shkujnë apelujnë në një sani. Për e me, po bëhaj gore. Sani, këshëm ljo. Po. Me qa. Ja, po dollim për pina ka një. Ja, me dollim për pina ka një. Edhe na e për në i porë. Si më konë më të në ferizaj, që si për dollim. Pesej që na bje me pagu. Jo, më që farë. Ishola në ferizaj se keni të shë. Më s'pët marra me shku me bo pazor një farë banese. Më t'a kovë një zvritje të furë. Qëto merën e dhëra? Toko me maj. A dëm dhe në nshkru? Ti si kullën frejshet? Baj, ti si farë futbolistive, ma në nshkru. Po, frejshet e?